Rrobat e reja të mbretit. Na ishte njëherë një mbret krenar, i cili si qëllim kryesor në jetë kishte që të vishej me rroba elegante. Ai i ndërronte rrobat gati çdo orë dhe i pëlqente që t'ua tregonte njerëzve. Për këtë shprehi të tij u përhap fjala në tërë mbretërinë, madje edhe jashtë saj. Dy mashtrues të cilët kishin dëgjuar për vesin e mbretit, vendosën të përfitojnë prej tij. Ata shkuan të dyert e pallatit mbretëror me një plan. Ne jemi rrobaçepës dhe kemi zbuluar një mënyrë të jashtëzakonshme për të krijuar një pal rroba të cilat do të jenë të ndritshme dhe delikate, madje edhe të padukshme, than ata. Portieri i tregoi administratorit të pallatit, ky kryeministrit i cili shkoi për ta lajmëruar mbretin për lajmin e pabesueshëm. Mbreti u bë kureshtar dhe vendosi t'i takonte dy rrobaçepsit. Dy mashtruesit u përkullën para mbretit dhe than: "Madhëria juaj, ne mund të thurim një veshje speciale e cila është e dukshme vetëm për njerëzit inteligjent." Mbreti i dha dy mashtruesve një çantë me monedha të arta dhe u tha: "Vetëm na thoni se për çfarë keni nevojë për ta filluar punën dhe ne do t'u japim." Dy mashtruesit kërkuan një xherxhef, mëndafsh dhe penjë të artë. Atyre u dha një dhomë të madhe në pallatin mbretëror. Gjatë natës, kur dy mashtruesit ishin vetëm, qeshen me marzinë mbretit dhe me menqurinë e tyre të mpret. "Do të fitojmë mjaft para në llogari të këtij budallaj," qeshen ata. Disa ditë më vonë, mbreti e thirri ministrin e tij me të vjetër dhe i tha: "Shko dhe shiko si po ecën puna." Dy mashtruesit e mirëpritën ministrin. "Ne po thuaj se kemi mbaruar punën tonë," than ata. Plaku provoi ta shitë materialin që në realitet nuk ekzistonte fare. "Por unë nuk shoh asgjë," mendoi ministri. "A do të thotë kjo se jam budalla? Mirë, po nëse pranoj këtë, do të shkarkohem nga detyra në zyrën mbretërore." Kështu ai me zë të lartë tha: "Çfarë materiali i mrekullueshëm! Sigurisht do t'i tregoj mbretit për të." Dy hajdutët i fërkuan duart plot gëzim. Më në fund, dy rrobaçepsit shkuan që t'i japin rrobat e reja mbretit. Dy mashtruesit pretendonin se mbanin një rrotull të madh të materialit. "Ja ku e keni, madhria juaj. Rezultatin e punës sonë së vështirë," than ata. "Shikojnë ngjyrat dhe prekisat e mira janë rrobat." Natyrisht, mbreti nuk mund të shete apo të ndjente diçka me gishterinjit të tij. Mashtruesit than: "Madhria juaj, duhet të zhvishni rrobat tuaja për të provuar këto të rejat." Dy burrat bënin sikur ja vishnin rrobat atij. Po, ky është një kostum shumë i bukur dhe duket i shkëlqyeshëm për mua," belbezoi mbreti duke provuar të tregoj rahati në rrobat e reja. "Keni bërë një punë të mirë, madhëria juaj," tha kryeministri. "Kemi një kërkesë. Njerëzit kanë marrë vesh për këtë veshje të jashtëzakonshme, dhe ata dëshirojnë t'ju shohin me rrobat tuaja të reja." Mbreti nuk ishte i sigurt nëse do të shfaqej pa rroba para njerëzve. Mirë, po pastaj e tejkaloi frikën që kishte. "Nuk ka rëndësi," mendoi. "Askush përveç budallënjeve dhe të paaftëve s'do të më shoh të zhveshur." Pas pak ai shkoi në paradën ceremoniale. Kur mbreti po kalonte, një shushurim e çuditshme vinte nga turma, secili fliste aq sa të dëgjonin të tjerët, duke thënë: "Shihni rrobat e reja të mbretit, ato janë të bukura, çfarë pune mrekullueshme." E kështu me radhë. Në fakt, të gjithë mundueshin ta fshinin zhgënimin e tyre që nuk ishin në gjendje të shihnin rrobat e mbretit. Me që askush nuk dëshiron të pranon të qenit budalla, të gjithë e admironin robat. Befas, një fëmi i bërtiti. "Mbreti është i zhveshur!" Pastaj vrapoj drejt vargonit të mbretit. "Budalla!" e qortoj baboj ti duke i vrapuar nga pas. "Mos fol marzira!" Aje mori fëmin e ti dhe i largoj tutje. Mirë po vërejtja djalit të cilin e dëgjoj turma u përsërit derisa të gjithë bërtitën. "Djali ka të drejtë, mbreti është i zhveshur, është e vërtet." Mbreti dëgjoi të gjitha vërejtjet, mirë po vendosi që të mos ja vinë të veshin. Ai mendoi se me mençuri është të vazhdon të karvani, nën iluzionin se ai që nuk mund të shite rrobat e tij ishte ose budalla ose i paaft. Kështu mbreti qëndroi si ngrirë në karrocën e tij. Mirë po kur mbeti vetëm në dhomën e tij mbretërore, e kuptoi se njerëzit kishin të drejtë. Ate kishin bërë të besonte në diçka që nuk ishte ekzistuar fare. Ai vetëm qeshin me marrëzinë e tij. Ai urdhëroi që të dy mashtruesit të dënoheshin për mashtrimin që ja kishin bërë.